Përshëndetje shikues të nderuar. Ndërmarrjet e vogla dhe të mesme luajnë një rol shumë të rëndësishëm në ekonominë e vendit, si në rritjet të saj, krijim të vendeve të reja të punës, por jo vetëm. Por njëkohësisht ato ballafaqohen me probleme të shumta. Një hap i rëndësishëm që pritet u ndihmoj këtyre ndërmarrjeve është se Kosova është bërë pjesë e rrjetit evropian të ndërmarrjeve. Por në çfarë forme do të ndihmojnë ndërmarrjet nga ky rrjet evropian? Si u bë që vendi të bëhet pjesë e këtij rrjeti, a janë tani dhe a do të jenë konkurrenti në tregun e BE-s? Për këto çështje do të flasim me Arjeta Islami nga Ministria e Tregtisë. Mirëserdh. Mirësi që ta faleminderit për ftesën. Gjithashtu me koordinatorin e Kosovës për rrjetin evropian të ndërmarrëve, Ahmet Yllan, mirëserdh zoti Yllan. Përshëndetje. Dhe me Vjollca Çavulli nga Shoqata e Teknologjisë Informative. Mirëserdh. Mirësi gjeta. Zonja Islami, po fillojmë nga ju, na e trego shkurtimisht historikun e antarësimit të Kosovës në këtë rrjet dhe sa është i rëndësishëm për ndërmarrjet e vogla dhe të mesme të Kosovës. Po, rrjeti evropian i ndërmarrjeve është pjesë e programit COSMES. Programi COSME është program i BE-s që ka për qëllim përforcimin e konkurrueshmërisë dhe qëndrueshmërisë së ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme, nxitjen e ndërmarrësisë si dhe inkurajimin e krijimit të bizneseve të reja. Programi përbëhet nga katër shtylla. Shtylla e parë është rritja e qasjes së NVM-ve në financa. Shtylla e dytë është rritja e qasjes së NVM-ve në tregjet ndërkombëtare, ku këtu do të thotë bëm pjesë Europe Enterprise Network, për çka do të jetë fokusi i diskutimit të sotëm. Pastaj është përforcimi i konkurrueshmërisë dhe nxitja e ndërmarrësisë, që ndryshe quhet Erasmus for Young Entrepreneurs. Ministria Tregtisë dhe Industrisë është nënshkruese e marrëveshjes së programit COSME. Marrëveshja kjo është nënshkruar në 10 tor të vitit 2017. Si rezultat i kësaj, ne në nivel të ministrisë paguajmë obligime financiare vjetore për pjesëmarrje në këtë program. Do të thotë pagesa bëhet në nivel të ministrisë. Si rjedhoj, ne që nga fillimi kemi pasur një rol kyç në promovimin e këtij programi tek aktorët relevant. Deri më tani, Kosova është pjesë e 3 shtyllave të programit COSME. Në maj të vitit 2019 është nënshkruar marrëveshja e parë mes programit COSME dhe Fondit Kosovar për Garanci Kreditore, që siguron do të thotë çasje në financa. Roli pra këtu është rigarantimi i kredive të bizneseve. Po ashtu gjatë vitit 2019 jemi njoftuar nga Komisioni Evropian që 4 organizata nga Kosova janë bashkangjitur 4 konsorciumeve ndërkombëtare, me qëras janë për pjesë e projektit Erasmus for Young Entrepreneurs, që është pjesë e shtyllës së katërt të programit COSME dhe që ka për qëllim nxitjen e ndërmarrësisë. Dhe kjo tani, do të thon, Prishtina Reja dhe STEK që janë bërë pjesë e rrjetit evropian të ndërmarrjeve. Do të flasim më vonë konkretisht për secilën shtyllë, ndërkohë vazhdojmë debatin zotri Yetullahu. Çka do të thotë për ndërmarrjet e vogla dhe të mesme që të jenë pjesë e kësaj pra rrjetit evropian të ndërmarrjeve? Çka do të përfitojnë konkretisht ndërmarrjet? Saktësisht, faleminderit shumë, fëton. E para, për të parë pra Kosova tash, për mes IEN Kosova, bëhet pjesë e programeve të COSME-s në IEN Europe, dhe ne tashmë jemi, si kur gjitha vendet tjera, pjesë e rritet evropian të ndërmarjeve, më sakt, pjesë e këti rritet tashmë janë bi 60 vendet ndryshme, ma dje edhe për tej Evropës, për shak të shtrirjes, së interesit të edhe të BE-s, mirë për të soj privat, që të shtrihen globalisht si biznese. Një, e dyta janë fokuse shumë trendeve tashmë ndërkombëtare që sektori privat dhe ato që kanë kapacitet zgjerimit kërkojnë qasje direkte në tregjet të mëdha, siç është tregu i BE-s, dhe përmes kësaj po ashtu këto tashmë kanë mundësi të përfitojnë direkt nga gjitha benefitet, eventet, grantet, thirrjet, instrumentet që i ka COSME dhe implementohen për mes rrjetit të Europian të ndërmarjeve. Janë më shumë se 600.000 ndërmarje të regjistruara që i kanë... Në këtë rrjet, pra. Në këtë rrjet, që i kanë ngarkuar pra profilit e tyre në rrjetin e ENE, që është një platformë tashmë online, elektronike, dhe këto tashmë e kanë mundësinë që bashkarisht
në mesin të 600 mijëve, të shkëmbejnë informata, të bëjnë kërkesë për paternitet, shitje, blerje, zërim, teknologjie, produkt të ri, apo investime të reja, një, dhe e dyta, poshtë që është shumë rëndësi që pjesë e kësaj platformës, në mesin të 600 mijë kompanive, ato vetë mund të negocojnë marrëveshjet njëra me tjetërën, varësisht për interesit tyre reciprok. Për më shumë tashmë me thirrjet e reja që Kozme ka ndërmarrë, meqenëse muajin e kaluar është aprovuar buxheti i ri shtesë si rezultati i pasojave të COVID-19, ku Kozme ka marrë tashmë mbi 3 miliard euro buxhet dhe tashmë janë duke u procesuar këto. Shumica e granteve që vijnë përmes Kozmës e Vajenës, shkojnë si konsorciume kompanish nga vetë ndryshme që kanë një sektor përbashkët, kërkojnë shtrirje... Pra është edhe një nëzitit bashkëpunimit mes kompanive të shtetëve të ndryshme. Direkt, kërkojnë shtrirje, kërkojnë produktrik, kërkojnë investime të reja, kërkojnë zhderim kapacitës, inovacion dhe e maj mire kësaj është ndërkontrizim të sektorit privat në njërë globale. Zonja Qavolli, teknologjia informative shije dhe vlerësohet si një nga sektorët më të rëndësishëm që ka vendi dhe që në fakt ka bërë hapa për para. Sa do të ndikoj andërsimi në këtë rjetë për kompanitë të teknologjisë informative në Kosovë? Ne si partner i Prishtina Rez jemi bashk të themi së bashku në këtë programin e IEN dhe arsyeja pse kemi apliku së bashku së paku nga aspekti i shoqatës për teknologjitë informacioni është gjetja e tregjeve të reja. Dhe me ndikimin e pandemisë këtë vit, kjo kërkesë është rritë dhe është bërë dhe shumë më e madhe, ndërsa interesimi i trive për të studiuar teknologjinë informacionit dhe të për të bërë ndërmarsa të ri, për të qenë pjesë e këti ekosistemi komplet që punon me teknologjitë informacionit, është rritë shumë. Dje lexova një lajm që në Universitetin e Prishtinës, në Fakultetin e Shkencave Kompjuterike e tjera tjera, është tre fish më shumë të ka të interesuar se sa që aktualisht ka vendet e lira për studime në Fakultetin në Universitetin Publik të Prishtinës. Përparësia e kompanive, si dhe start-upave, në veçanti e start-upave, kompanive të reja, në këtë rjetë është një mundësi shumë e mirë për të pas një partneritet të qëndrushëm në të ardhmen, për të pas të gjitha ato benefitet cilat i përmendi Meti, dhe të thëtë kjo është një tool apo një mjet me cilin kompanit tona do të internacionalizohen dhe kjo është një procedur mjaft e thjesht. Çka është më e rëndësishme është që në këtë portal të qitet profili i kompanisë duke u koncentruar në shërbime dhe produkte që i bën ajo kompani. Këtë rast po flas vetëm për sektorin e IT-s, ndërsa në këtë rjet të gjitha sektoret marrin pjesë. Por veçanërisht për IT është që ato i upload ose i mbushin, i ngarkojnë të gjitha ato shërbime dhe produkte që i japin dhe emni i kompanisë nuk figuron fare. E vetmi sen që figuron është vendi prej cilit është ajo kompani. Momentin që ka kërkesa nga kompanit tjera të vendeve evropiane, por edhe së fundmi edhe të Amerikës edhe të Kanadas, atëherë kjo vije direkt për mes IEN-i ton, direkt e kompania, dhe ne në këtë rast jemi vetëm ndërmjetësues. Apo ne ndihmojmë lehtësues, ndihmojmë kompanive tona. Të gjejmë partner, komunikimin pra me partner të mundshëm. Thjesht nga njëherë po na nevojitet edhe me pak më drejtu rreth asaj se si do duhet të dukej ai profil që të ishte intrigues për një kompani të jashtme me na kontaktu. Pra, si kompani. Rreth 600.000 biznese janë pjesë e këtij rrjeti? Po. Rrjeti EN ka platformën në vet online EN Europe, tash ne kemi edhe EN Kosovo dhe kompanitë që kanë ambicie zërimi, eksporti, bashkëpunimi, ndërkëpërëzimi, inovacioni, atëherë e kanë mundësin të regjistrohen edhe të ngarkojnë atë profil tyne në këtë platformë online. Që ka dhe më thënë kjo? Nështë ta për shikusit ta thjërsojnë. Që kjo apë në dhe si informacion kompanive cilat nuk e kanë... Që qësa kompanit kosovare mund të regjistrohen në website-in e në kosovo.eu
dhe marrin userin e vet, account, llogarinë e vetën. Edhe passwordin po ashtu. Ato mundën vet të operojnë përmes llogarisë që aty në ju hapet. Dhe në atë moment, ato janë tri mundësi që i kanë përpara. E para, dëshojnë të kenë të ofrojnë një kërkesë për kompani tjera, dëshojnë të ofrojnë një ofertë dhe dëshojnë të bëjnë transfer teknologjie ose dije ose bashkëpunimi. Dhe në këto tri kërkesa janë tri modele të profilit të ndryshme që ato do të prezentojnë të rjeti mbi 600.000 kompani. Që të më thanë, atëherë si la kompani, po e zonë, unë prodhoj telefona mobil. Edhe kam një partner një apo një që kërkon të shes një aplikacion ose të blej. Atëherë, hinë në kërkim search edhe dalin gjitha kategorit që kanë bëjnë me telecommunication. Apo, me informacion, vjen duke u strukturuar tutje, edhe vjen të produsit të telefona mobil. Dalin emrat ose kompanit. Me cilat potencialisht mund të bashkëpunoj. Dërgon një kërkes, kërkesa shkon direkt të kompania, edhe ne pasaj facilitojmë në ndërmjetësim, në prezentim adekuat, profesional, të avancum, njërë që të jetë sa më serioze, sa më bindëse, dhe sa më premtuese këj komunikim mes dy kompanive. Edhe është faza e dytë, do më shprehje interesi. Kompania kërkon një produkt, një shërbim, me këto specifika, me këto kushte e tjera, nëse këto kalohen, atër është faza tretë, që është marrëveshje partneriteti, partnership agreement, si vegël në vazhdim, edhe në këtë proces negocimit, gjatë marrëveshjes, kompanit mundën individualisht pa ndihmën tonë, nëse ka nevojë ne jemi aty, mirë po është, nëse kanë ato diçka konfidenciale, mund të vazhdojnë bashkërisht. Që do të thonë se është një panajër virtual 24 orësh që mundesh gjithçka me gjetë, se cilin partner me hulumtu edhe vetë e menaxhon. Janë 17 sektore, që i përmendi edhe Vjollca, që janë pjesë e fokusit të ENS, në këto 17 sektore, pasaj si kategori, se cili hulumton ose kërkon për nevojën ose kërkesën ose ofertën që aje ka. Dhe më thonë një panel i madhë që i ka 17 sektore, edhe se cili vërshës për nevojës kërkesës qoftë si ekspozus, qoftë si klient, qoftë si konsumator, qoftë si i interesuar, hulumton edhe vazhdon tutje. Pra është më mira që nëse mund të shtoj diçka. Po vetëm shkurt se pas e duat vazhdojmë me zonjën. Po. Këto profile që janë të ngarkuara në këtë faqe, në këtë komplet platformë, ndërmjetësimi janë të verifikueshme, edhe ato janë 2 herë, 3 herë të verifikueshme. Pra nuk mund të manipulohet me dhëna apo me ndonjë fake kompani që kemi profile, kemi platforma të ndryshme, edhe jemi edhe i dim shumicën e tyre ku në bazë cilave ne mund të bëjmë ndërmjetësime të ndryshme. Mirë, po kjo çka e ka unike është se ka vlerësues të jashtëm, të mbrëmshëm dhe të jashtëm. Më morë pyetjen e radhës për sigurinë. Kalon, domethënë kalon nëpër 2 shtresa derisa e dim që në momentin që ke hyrë në këtë rjet, atëherë të gjitha kompanitë që tu kanë drejtu kanë qenë të verifikuara. Nuk dhe janë këtë e bënë secilishtet? Secilishtet për vetë vetë. Është obligative? Është obligacia. Dhe me thanë, nuk mundet me u finalizu ose me u publiku profili i kompanisë time, nëse pa u verifiku. Pjesa e mbranshme që është interne Prishtinareja dhe Stiko, ekipi i veçanë vetëm për vlerësim të mbranshëm, pastaj, në atë moment që ne japëm ok, ditën e gjelbër që është verifikuar, vlerësuar, rishikuar nga ana e mbranshme, pastaj janë i jenë vendeve tjera, Turqia, Bruxelles, si bëhet kjo verifikim, zotë zbla? Do të thonë, përveç që ju e bëni, keni ekip vlerësimit, pra, si bëhet verifikimi i dhënave të kompanive? E para, se cila kompani duhet të vendos numrin e regjistrimit biznes unik të vetën. Pastaj kodet e aktiviteteve që janë pjesë e standardeve NACE, dhe të dhënat e me burimet verifikueshme të kompanisë. E para, e dyta, pastaj vjen profili i kompanisë, sektori, produkti, shtrirja, kapaciteti, përvoja në eksport dhe tjera, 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 dhe se cili boks pastaj është i verifikueshëm me kutin ose boksin në vazhdim.
Çka shumë interesant është që në publikim të profilit kompanisë nuk figuron emri kompanisë, figuron kodi me cilin është regjistruar si profil. Si profil. Për shkak të ne tash i kemi 3-4 në këvisa sa ka rritë numri kompanive që kanë publikuar edhe janë aprovuar, ne nuk e dim emrin e kompanisë, e dim kodin e publikimit të ati profili. Ne muim me hëllumtu edhe në në ditë. Po në profil të publikuar në platformën EN, nuk përmendet emri, përmendet kodi saj edhe vendi. Pasaj tjetër, se cili biznes përshamë nga Japonia, ai e hëllumtan me kod, me sektor, me vend. Dhe prende, ati rjeti pra informatat tjera, nëse e vendos atë kod, mund të dalin informatat më të detajuara për kompaninë në fjallë. Nëse shkohet me fazën e dytë pastaj. Mbeta pa spjegu, në atë moment që ne ngarkojmë profilit tona të verifikueshme nga pjesa jonë, atëherë, para se të publikohen, ekspertët nga vendet tjera të EN-s angazhohen për verifikimin e cilit profil, varësisht nga sektori. Për shembull, unë jam agrobujtësi. Atëherë, lësuesi i jashtëm është një specialist nga fusha e agros që e bën mësimin e jashtëm. Edhe ai e kthen, neve na kanë kthy, po e zëm mbi 40 profile, sepse është hera parë Kosova që është pjesë e EN-s. Që janë detaje shumë specifike. Do të flasim më vonë në detaje, por është një gjë interesante për bizneset. Zona Islami tha që programi Kosmo i ka 4 shtylla. Deri ku kemi arritur me zbatimin e këtyre shtyllave? Deri më tani, Kosova ka arrit që tjetë pjesë marse në 3 shtylla nga këto 4, pra pjesë e shtyllës e parë, dytës dhe të katërtës. Shtylla e parë, si që tjeka, ka për qëllim lehtësimin e qasjes në financa për biznese. Në Kosovë është Fondi Kosovar për Garanci Kreditore që ka fituar projektin dhe në këtë formë do të thotë bankat ju lëshojnë bizneseve kredi më lehtë kur e dinë që ato kredi ose një pjesë të kredis e kanë të garantuar. Po. Shtylla dytë veç u sqaruar detajisht dhe shumë mirë nga Meti dhe nga Vjolca. Shtylla e tretë ofron këshillime për biznese të reja, për start-ups, se si të bëhet biznes plani, plani financiar, cila metode marketingut është më e vëlleshme për atë lloj biznesit, të çfarë do fushë, si dhe format se si të gjetet një partner në vendet e rajonit apo në tregje ndërkombëtare. Dhe shtylla e katërt, Erasmus for Young Entrepreneurs, edhe kjo është shumë interesante, pasi që ndërmarrësit që planifikojnë të hapin një ndërmarje apo që kanë hapur një biznes të ri, por jo më të vjetër se 3 vjet, mund të bëjnë praktik në një biznes apo në një ndërmarje në një nga vendet evropiane në të fushës së njëjtë. Praktika mund të zgjasë prej 1 deri në 6 muaj dhe të gjitha shpenzimet, do të thotë, është një shumë e caktuar që japët në muajt për mbulimin e shpenzimeve të jetesës kështu. Kjo po ashtu mund të siguroj edhe partneritet dhe bashk investim, ndoshta në të ardhmen, me atë partnerin, do më thonë, ku e ka përfunduar praktikën. Këtë vit, fatkeqësisht për shkak të kufizimeve që kanë qenë si rezultat i pandemisë, Ne si ministri nuk kemi arritur që të organizojmë konferenca apo aktivitete në mënyrë që të shohim më detajisht se ku janë me implementim këto organizata ndërmjetësuese. Mirë po shumë shpejt po e planifikojmë që të bëjmë një organizim të tillë. Po ashtu
çka është e rëndësishme për neve dhe çka na është rekomanduar nga Komisioni Evropian nga pjesa e ECOSME-s, na është rekomanduar që të inkurajojmë edhe bashkëpunimin mes vendeve të rajonit. Normal edhe vendeve përtej rajonit, po pse të mos përforcohemi njëherë si rajon. Edhe për këtë pjesë e di që Meti veç ka krijuar marrëveshja cilët të të elaboroj tash. Më intereson tre shtyllat për alecimin në qasin e financa, këshillimi dhe portali, nëse mund të quajmë, platforma online, pra, cila kam betë e pas batuar dhe më tani, pra, shtyllat e katë? Ne deri më tani vet nuk jemi ende pjesë e shtyllës së tretë, që është përforcimi i konkurrueshmërisë. Këtu pra ka të bëjë atë automatikisht të jetë pjesë e programit, pra e shtyllës së tretë përderisa ke bërë marrëveshje në 2017? Po, nuk ka qenë në pak ajo. Këtu varet edhe prej interesimit të organizatave. Në këtë rast do të thotë për IEN, për shtyllën e parë edhe për shtyllën e katërt, ka pas interesim të organizatave për të qenë pjesëmarrëse. Për shtyllën e tretë nuk ka pas, edhe kështu që ende nuk është shfrytëzuar. Pra, ju pritni organizata të tjera që të shprehin interes për të qenë pjesë e kësaj. Po, se ne si ministri kemi vendosur që mos të jemi pjesë e ndonjë konsorciume si organizatë ndërmjetësuese, për shkak që kemi menduar që është më e favorshme që organizatat implementuese të jenë të lira dhe të pavarura në implementim të këtyre shtyllave. Edhe kjo, sidomos duke u nisur nga fakti që janë disa procedura birokratike në ministri që mund të ngadalsojnë ndoshta disa procese, në mënyrë që mos me i bloku, ne nuk deri më tani kemi vendosur që mos jemi pjesëmarrës në aplikime për ta luajtur rolin e ndërmjetësuesit. Përmendët pagesën që bëhet ndaj këtij programi, sa është pagesa që bën Kosova në vetë asëm për shembull? Është parafërsisht 128.000 euro në vetë. Në vetë. Po. Dhe cili është kthimi? Pra ne këtë shumë e paguajmë nga 2017. Po. Mirë po, me qenë se nuk kemi pasur shfrytëzim të programit gjatë vitit 2018, 90% e kësaj vlere është rimbursuar nga Komisioni Evropian. Pra 90% e vlerës është këthy në buxhetin e Kosovës. Pra ka paguar Komisioni Evropian për ne? Po, po. Dhe kjo vetëm për vitin 2018? Apo për gjitha vitet? Jo, vetëm për vitin 2018, ndërsa për vitin 2019 dhe tani 2020, me qenë se veç kemi pas aplikues në program, nuk ka qenë më e nevojshme të bëhet rimbursimi. Sepse, ne me pagesën vjetore, ne e sigurojmë, ja u sigurojmë organizatave të interesuara pjesëmarrje në këtë program. Unë e di që, nuk e di saktë cilat organizata, po e di që edhe para 2017-ës ka pas aplikim në IEN, por nuk është pranu aplikimi pikrisht se Kosova si shtet nuk ka qenë pjesë e programit COSME. Do në qavulli, a jemi vonë me qështin e antarësimit, pra pjesëmarjes, bërjes pjesë Kosovës në IEN, do nëse kemi nënshkruar pra marveshin nga fund vitit 2017? Sigurisht që jemi vonë. Ne Kosova jemi vonë për shtë dësantë. Sigurisht që po të kishim këtë mundësi edhe më përpara se ne më kujtohet që kemi apliku edhe njerë për të qenë, për të marë IEN-i në Kosovë, por na është thënë mu e njëta gjë që e përmende arjetër. Dhe tëtë është nivelli shtetënor ai që duhet së pari të bëjë një marveshje me bëjen, të në ofroj të në hapë mundësin, neve se organizata të marim pjesë në ato programe të BES. Të gjitha ato janë restriktit, janë të kufizuara, për pjesëmarrje. Nuk mund të marrish pjesë në secilin program, përderisa shteti yt nuk e ka marrëveshjen me BE-n. Dhe po ta kishim këtë marrëveshje më parë, sigurisht që do të bëhej diçka më ndryshe, por unë nuk dua të kthehem mbrapa, dua ta shoh si pozitive edhe këtë. Që kemi tash 3 vjet, nga 2017 deri tani, po, pra, janë 3 vjet dhe unë po e shoh se edhe në programin Erasmus for Young Entrepreneurs, që është një program shumë simpatik, edhe shumë i nevojshëm për Kosovën dhe posaçërisht për komunitetin startup. Në njërin prej konsorciume jemi edhe ne, fituese të këtij programi,
dhe më lejoni vetëm të shpjegoj se si është sistemi. Do të thotë, një kompani startup e jona që nuk i ka më shumë se 3 vite, ajo mund të shkoj në ndonjërën prej shteteve evropiane si pas dëshiras së ti, dhe të gjej një kompani e cila i përshtatet më së shumti për të realizuar atë biznes plan që e ka, apo atë rritje të ati zhvillim të ati startupi që e ka. Dhe kjo do të thotë që do të jetë si hije e menaxhmentit të asaj kompanie. Do të ketë mundësi që deri në 6 muaj të jetë pjesë e proceseve të mbrëmshme të asaj kompanie. Le të jetë ajo kompania edhe më e madhe në Evropë. Nuk ka asnjë problem aty për me qenë një pjesë e asaj kompanie. Duhet të bëhet marrëveshje dypalshme. Marrëveshja bëhet dypalshme. Në anën tjetër, ne si Kosovë jemi të detyruar të caktojmë edhe kompani mirëprise, sepse konsorciumi ynë që i ka 12 shtete, sigurisht që edhe start-upet prej shteteve të tyre, do të dëshironi të vinit e kompanit tona që janë një koqire, dhe pri cilave do të mund të mësoni shumë gjera, se si mund të bëtë një start-up i sukses, se si mund të zhvillohet më tutje, dhe gjithsesi, këtë e shojmë edhe si një urë lidhse, sepse nëse një kompani e jona shkom për shambull në Austri, dhe e gjenë atje një kompani, sigurisht që ato ura nuk do të digjen më vonë, por do tjetë një partneritet shumë i mundshëm që të realizohet në të armën. Edhe një pytje, për deri sa kemi pasur, pra kemi një marveshje në 2017, pëse është pritur 3 vite që të aplikoni me një program të tilë? Pra që me një për të bërë platformën rjetën e Evropian të të barëve. Zotë Ameti. Po, Kosova... Më falë, këtë pytje do të mund të ja bëja zonjës Islami, por që marveshja që ka kryer në 2017, pra... Kjo ka është varur pastaj prej kompanive të tjera. Thirja nga Kozme për e në Kosova e para ka qenë në vitin 2014. Edhe atëherë ka qenë pakete 5 vjeçare. Edhe gjatë kohës e aplikimit ka qenë plani që Kosova të nënshkruaj me BE-n marrëveshjen në partneritetin që i thonë partnership agreement. Që ka zgjatë më shumë se 5 vite. Neve atëherë kemi qenë tëftuar ose eligible Kosova që ta aplikoj, duke shpesuar që kjo marveshje partneritetit do të arrijet mërënda jo më shumë se 9 muajve. Edhe ne kemi aplikuar, edhe është me atër, bashkë kemi qenë pashtë edhe me Stiku në Vjolcën, edhe me 7 partner tjerë, pra kemi qenë një konsorcium shumë i madhë, edhe ka kalu gjitha faza tona të vlerësimit, propozimi jonë, në 2014, fillon vitë 2015, edhe Kozme ka pritur deri në fund vitit 2015, nëse po arrihet në marrëveshja partneritetit mes Kosovës edhe BE-s, që fatkeqësisht është finalizuar edhe formalizuar në 2018. Kështu që ne kemi humbë domosdoshmë propozimin jonë. Dhe kjo ka qenë si pasoj e mos përgjësis nga ana institucionale e jona, apo e bashkimin të Evropian pasi që nuk kanë dashur që, ose nuk e kanë pasur për ngut, apo e kështu? Kosova nuk ka qenë në gjenje të përmbush pritjet, kërkesat e kësaj marveshje. Edhe tek në vitin 2018, është në fund, më së sabaj, është 10 vjetor 2017. Po, 10 vjetor 2017, është në shumë marveshje. Zonë Islami, nëse për logaritja ime, mund të jem gabim, por nga pra për 3 vite, rrëth 128.000 euro pagesa vjetore, i bjend që dikun afër gjusë më milioni euro, për e ashto rimbursimi që është bërë nga Komisioni Evropian, i bjerë 350.000 euro që kemi pagua për këtë program. Sa ka qenë këthimi të azëm tek lesimi në qasje në financa, sa garanton fondi për garanci kreditore për kredit për bizneset tonë? Dhe një farë shume. Pra që të bëjmë një krasim me sasaj sa japim dhe sa marim. Këto informacione është më mirë vetë fondi Kosovar për garanci kreditore me i ofru, pasi që statistikat se sa ka pas interesim dhe sa kredi kanë arrit me imbulu dhe me i garantu, nuk i kam. Edhe fondi Kosovar për garanci kreditore është organizata ndërmjetësuse e projektit të shtyllës së parë. Për shtyllën e dytë flasin partnerit këto, edhe për shtyllën e katërt do të thotë veç qenë ka Stiko.
nuk i kam informacionet me statistika se sa... Do, është përgjegjësi po, e fondit po. Për garanci kreditore dhe një gjë më intereson si është mundur që ndonë se më, edhe në aspektin institucional, por edhe në aspektin mjedisor, biznesor, në Kosovë, qështë e arritë se konkurrueshmëris është gjdo e dyta fjallë cilin e thonë, por si është e mundur që nuk ka interesim të kompanive për të marrë këtë, pra përqim pjesë kësaj shtylle të programit. Kështu, po është që dhije madhe. Po, në kuadrë të programit Kosme, hapën pastaj thirje dhe veçanta për aplikim për se cilën shtyllë. Edhe prej momentit kur ne kemi nënshkruar marveshën me programin Kosme, nuk ka pas thirje dhe veçanta për shtyllën e tretë për organizatë ndërmjetësuse. Mirë po, kompanit ose bizneset e reja po ashtu kanë mundësi që direkt me Kosme, me programin Kosme, të kontaktojnë dhe ata, si, duke u bazuar në partnerët që i kanë, t'ju sigurojnë këtyre këto shërbime që i ofrojnë. Fatëm, është të du të shtjeloj paka shumë. Pa qenë antar i Kosmës, kompanitë nuk munden me apliku, nuk janë eligible. Oh. Një. E dyta, tash, duke qenë ne si pjesë e në pa qenë antarë, në kuptim vendit, pra. Po, tash është e në Kosova. Kur është bërë marrëveshja? S'kam pas mundësi atëherë. Nuk kam pas drejt aplikimi. Sikur se ne... pas periudës kur është në shkurë marrëveshja? Jo. Munden me apliku vetëm nëse është një vend partner i ENA-s, sepse pasaj shkon për mes ENA-s. Për shembull, një kompani, s'ka lidhje, mund të tash me apliku në thirrje të grantë, vetëm për nëse është programi juaj, vetëm nëse është pjesë e platformës. Ndërsa, duhet të shtoj që tash kompanitë tona për mes ENA Kosova, janë pjesë e gjitha aktiviteteve që familja ENA Europe i organizon. Për shkak ne kemi çdo muaj takime B2B ndërkombëtare. E kishëm muajin e kaluar me mbi 230 kompani nga gjithë Evropa, ku fatkeqësisht kësaj here ishte virtuale online, mirë po zakonisht u bën fizike. Edhe ne përmes ENA Kosova janë pjesë e parashikimit planeve tona që të organizojnë 3 takime B2B në për sektore të ndryshme, një për sektore është sektori i ICT-s normalisht. Dhe tash po koordinohemi me partnerët nga ENA Shqipëria, ENA Maqedonia, ENA Turqia, ENA Itali dhe Sloveni që ta bëjmë këtë B2B të parën në Prishtinë. Ndërsa pjesë e shtesë e kësaj është edhe ne i themi brokerage events, kur kompanitë prafrojnë interesin e tyre për bashkëpunim, atëherë ne organizojmë brokerage events, që do të thonë ato janë afër marrëveshjes edhe ne i facilitojmë që të takojmë bashkë për të arritur marrëveshje përbashkëta në këtë fushë. Zona Qavulli, nga 2020-a, kur pra është bërë marrëveshja, kësa kompani, pasi përfaqësoni shoqatën e teknologjisë informative, kompanive, kësa kompani jenë pjesë e ENA-s? Kjo është vetëm fillimi tani, momentalisht e di që i kemi 6, i kemi upload që i kanë fituar, pra kanë hynë në rjetin elektronik. Kanë hynë në rjetin, se kanë fituar dhe atë vlerësimin e dytë që ju tregova, vlerësimin ndërkombëtar, dhe thëtë vetëm 6 janë momentarisht. Mirë po kjo, për çdo javë, shtohën nga 2, nga 3. Varsisht pra, asaj se sa... Në rritë interesimit të rritë. Po, është rritë interesimit se kjo është fillimi. Ne kemë nëshku kontratën në maj të këti viti, bashkë në kohë të pandemisë, të bile të karantinës, dhe thjesht në ka marë pakës ko me tregu pakës, me promovu projektin, me promovu përparsi që i ka kyrë jetë, dhe thjesht në tash vazhdojmë për çdo javë të ishti ka 2, 3 kompani në bas të interesimit të me. Dhe janë në shumë të 94 po, tash më të regjistruar, si, më shumë se 94 kompani 94 kosovare. Edhe procesi, pra në këtë rjetë. Po, procesi i finalizimit edhe publikimit të profileve është një proces vlerësimi, revlerësimi, vlerësimi në branshën të jashtëm. Që pasë ato mund të dhe ato updatohen informatet po, e tyre. Saksisht. Po, 94 tash më janë të regjistruar në një rritë në ene. Është me para, sa kushtëm për kompani të ndarësimi në të rjetë? Okej, një spjegim shumë i vogël. Ne si ENA Kosova ofrojmë shërbim falës për gjitha shërbimet që janë pjesë e projektit ENA. Dhe kjo mundësohet
me kontratën që është nënshkruar mes EU në Kosovë, Prishtinë Riestik dhe COSME në Bruksel. Kjo ka qenë e mundshme kur është nënshkruar marrëveshja partneritetit që e shpjegova më herët, edhe pagesa e antarësisë që Qeveria e Kosovës për MTI-s, KES-s e bën në COSME bazë vjetore. Tash, prajtja e profilit, pismara në takime, gjitha shërbimet që ne i ofrojmë, informata, këshillim, B2B, brokerage, ndërmjetësim, është falas. Nërsa nëse ne po e zamë shkojmë i të nashëm në Itali, ne e ofrojmë shërbimin falas. Po, kostën e shkurjes e qëndrimit është kostën e kompanisë, jo e jona. Antarësimi në këtë portal, ose të themi aplaudimi i dhënave, antarësimi në një kompani, është falas, pra për gjitha kompani. Është falas, është falas. Zonja Islami, po, pandemia ka bërë që të ketë jashtëzakonisht dëme në gjitha sektorët. Sidomos, kur kemi pasur masa strikte ndaj kompanive të vogla dhe të mesme, ndaj ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme. Ka përveç këtij programi, pra COSME, programe të tjera me Bashkimin Evropian, cilat qeveria e Kosovës planifikon të realizon për të ardhur në ndihmë ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme? Po, ka projekte të IPA-s, që në fakt janë realokuar gjatë këtij viti për shkak të situatës të pandemisë dhe efekti që është pa që është bënë në ndërmarrjet të vogla dhe të mesme. Janë realokuar një pjesë e buxhetit në disa projekte të tjera, dhe tani janë propozuar që të jenë pjesë e projektit për ndihmë për small and medium enterprises. Po, më detajisht, ende nuk janë informata për publikun se sa është shuma e projektit dhe fushat në të cilët do të fokusohet ky projekt, mirë po të gjitha informatat do të dalin me kohë, edhe nga zyra e Komisionit Evropian në BE, pasi që me informacionin që jo kam deri më tani, ata do të bëjnë edhe menaxhimin e granteve që e përmenden në këtë rast, dhe detajet e tjera do thotë është ende herët për... Veçë pritet pra po, është planifikim të buxheteve për është në planifikim të buxheteve, buxheti veç është realokuar, tani është në planifikim e si për mënyra se si fushat ku do të fokusohet dhe detajet e tjera. Interesant të di edhe një gjë, sigurisht edhe shikuesve, është pyetje për ju dy cili mund të ketë informacionin më të sakt. Ne kemi nënshkruar pra në 2017 këtë marrëveshje, këtë program COSME, saj në ndërkohë vendet e rajonit, do të thonë perëndimor kur e kanë nënshkruar një program të tillë në BE-n. Okej. Kjo te EN-ja është fjala, EN-ja ka marrë fuqinë vetë që nga viti 2003 e tutje. Ne mund të marrim shumë shembuj të mirë ndër shumë vende. Slovenia është modeli perfekt i mirë, edhe janë poezam atje, janë tri konsorciume të EN-s që kanë fitu, si për shembull EN Ljubljana, EN Maribor, edhe ose Turqia që i ka 11 konsorciume, për shkak të fuqisë së industrisë edhe së privat që ato vende kanë. Shqipënia është që nga viti 2015, tash është faza e dytë e tyne, Serbia nga ana financiare është përfituesi më i madh i pjesës së granteve edhe të kompanive nga projekti COSME, janë më shumë se 250 milion euro që kanë qarkullu brenda. Ndërkohë sa pritet që ne të marrim pra në total nga ky program? Tash aplikimet për grante bëhen nga kompanitë. Bëhen publike nga COSME dhe EN, edhe kompanitë aplikojnë. Ne mui me i ndihmu, me i facilitu për aplikim. Aplikim pra në këtë program? Në thirrjet që i ka COSME. Për gjitha kompanitë në gjithë Evropën, ku ka EN, në këtë rast edhe Kosova. Ne si EN Kosova, ne nuk mund tash të përfitojmë më shumë aspekt financiar, ose shumë financiare. Po janë kompanit, ato, për mes EN-eve që kanë drejt aplikimi. Në gjitha thilet që COSME shpallë, në zdo, përtoj se zdo mbuj. Dhe tash është fuqia e kompanive që të angazhohen, unë i ftoj publikisht, që sa më shpejt të vinë të ne, ose të aplikojnë, ose të registrojnë, ose të dërgojnë email, edhe ne të përshpejtojnë masat
procedurat, për traditin, për aplikim, që është shansa më mirë e kompanive. Pra, në krasim e vendit e kësaj, rajonit, është që minimumi ne jemi 50 mrapa, ta zëmë nga Shqipëria që është e fundit, që ka bërë marveshën. Ne mund flasim edhe me numra, po se cili vend përpiqet që tjetë sa më atraktiv me atë sektorët që janë më të veçanta, më unike. Dhe në cili është sektorë, është teknologjia informative, zonë e Shavullu? Po, është teknologjia informacionit dhe mund të them një informat që gjatë pandemis ne kemi bërë një studim me kompanit antare dhe ka dalë që në 2 muajt e parë kam pas disa rënje për shkak të kontratave që i kam pas me jashtë me sektorët cilat s'kam punu fare, për shambull me ndonjë turizm apo me aviokompanit, dhe ajo thjesht ka është të pu komplet, ndërsa mas 2 muajsh, minjere edhe bile edhe gjatë kohës e karantinës, e ka njësë kërkesat murit shumë e ma shumë. Përparësia sektorit IT-së është që 5 vite ky sektor në Kosovë vazhdimisht mundohet që të merë punë apo kontrata apo të krijoj partneritete me jashtë dhe mund të them që 80% e sektorit IT-s në Kosovë sot eksporton produkte apo shërbime. Përpara madje për shërbime, por tash edhe produkte nga Prishtina. Dhe sigurisht që ne e shohim si potencial sektorin IT-s, por nuk është vetëm sektori IT-s, se sektori e IT-s në fund të fundit është një mjet për të zhvilluar edhe sektore tjera, dhe ne duhet të kemi parasysh shumë procesin e digitalizimit të sektore tjera të Kosovës, nëse dojmë që së bashku të ecim përpara. Vetëm ky sektor nuk mund të ecë përpara. Jemi në fund të emisionit, zona Islami, kur pritet që të përmbyllet pra edhe shtylla e katërt? Tash varet prej planifikimi më shumë se e di. Këtu për planifikim se shërbimet që ICK që mund të ofrohen në kuadër të shtyllës së tretë ofrohen edhe në kuadër të Europe Enterprise Network, kështu që ende nuk i kemi informacionet se kur do të bëhen thirrjet e ardhshme, mirë po... Por që është e rëndësishme e zakonisht shumë, parë si rritja konkurrës policë, absolutisht... Gjdo thirrje që unë e pranoj, me njëherë dhe më thonë e vendosim në website të ministrisë edhe ju dërgoj e-mail shoqatave të bizneseve dhe organizatave të ndryshme për me i njoftu. Dhe edhe një çështje të fundit, është Kosova në shkruës të si gjitha vendet të tjera si shtet me Komisionin Evropian për të marveshje? Po. Qartë. Një spjegim shumë të vogël, fatën. Po, dhe jemi në fund. Projekti e në Kosova është projekt me nëzon hapin me vendet tjera. Dhe më thonë, ne kemi tashmë të të më të mëjë projekt e në Kosova, sepse paketa e në është 2015-2020, dhe shpalja për paketën ashme 5 vjeqare është në vitin ashëm në Mars. Kjo, dhe më thonë, ka qenë një ndim generoze e kozmës që t'japë mundësi Kosovës të njoftohet tjetë pjesë e rjetave, aktiviteteve, përvojave të mira, njërë që pastaj vitin ashëm, kërë është paketa e plot 5 vjeqare, si kurse zë vend tjetër që e ka, edhe të taket, ne t'jemi shumë të familjarizuar edhe gatshëm që ta marrim maksimumin e benefiteve që Kozme ka për së të në privat. Në fundit është treg për 600 kompanive, është që një mundësia është zakonisht të më dha për gjitha bizneset. Është hapi më i mirë, i mund shumë që ju ka ndodhë kompanive kosovare, me qenë se masat, restriksionet, ndalesat, limitet, kufizimet që i ka sektori privat në Kosovë, tashme ato po thuaj se eliminohen. Dhe më thonë, nuk i ndësën askujt vendi, po produkti, shërbimi edhe pjesa e atrakcionet si inovacion në sektori privat. Dhe në Shevulli, ka ndë një kontrat që është bërë nga kompanitë e teknologjisë informative falë këti rjeti pra? Jo, kjo është ende, akoma është shumë herët me i thonë këto, por kanë kompanit kanë shumë kontrata të reja që i kanë nënshku gjatë kësaj kohë të pandemis, ju tregova dikun është 5 fishu kërkesa e partnerve ndërkomtar ndaj sektorit IT-s në Kosovë. Absolutisht, është një për sektorit të rallë që ka pasur sukses që të kose për në bilans pozitiv. Dhe thjesht, unë e shë këto si këtë program e shë dhe shumë të rëndësishëm për zhvillimin e hullum të zhvillimin, dhe më thonë R&D, dhe kisha pas qef me pas sa më shumë start-upe, sa më shumë studenta që kanë biznes plane të reja që dojnë me zhvillu vetë vetën edhe biznesin e tyre.
Zotri Jetullahu, sa planifikoni për një periudhë të azëm, vitin e ardhshëm, sa kompani mund të antarësohen këtu? Keni një shifër të barabartë? Po, ne kemi planin tonë të ofrimit të shërbimeve gjatë të tyre 18 muajve. E cili është? 500 kompani do të jenë pjesë e ENS nga Kosova. Për këtyne, minimumi 150 do të kalojnë fazën e parë të shprehjes së interesit ose kërkesës ose ofertës me kompanitë tyre, pastaj varet nga vetë ato sa të jenë sa janë të atraktive, të shkafta, që të arrin të realizojnë kontratë. Bindëse ose produkti i mirë që jemi mirë tutje të. Dhe po ashtu ne pjesë për tonë është që të kemi sikur se thash 3 takime B2B me rreth 100 kompani pjesëmarrëse nga Kosova në vende të tjera. E para ka qenë plan për të torë, tash po mbahet në dhjetor, por si pra në dhjetor do të jetë takimi i parë për të bi fizik. Në Prishtinë, në fizik, virtual. Virtual, do të jetë virtual sërish. Eventual sërish si vjet virtual. Okej. Jemi në fund, faleminderit shumë zotë Jetullahu, zonë Çavolli, zonë Islami, faleminderit shumë që ishit pjesë e ekonomisë dhe që ndatë këto informacione për bizneset. Në fund fundit ato janë motori kryesor i zhvillimit të vendit. I ftojmë të gjitha kompanitë private në Kosovë, ta shfrytëzojnë këtë mundësi sepse është për ta edhe të jenë pjesë e familjes së madhe evropiane për ndërmarrje të vogla mesme. Faleminderit shumë për kontributin. Shikues të nderuar, kaq kishim për këtë emision. Faleminderit shumë që na ndoqët. Mirëmbëjtje dhe shihemi në emisionin e radhës.